Përshëndetje gjithve, kjo është një dalje jashtë programit, sepse për herë të parë në Shqipëri zhvillohen exit poll-e, ka pasur një eksperiencë të largët, dhe unë duhet i falenderoj përzemërsisht të gjithë ata të cilët janë angazhuar për të futur këtë eksperiencë të re në Shqipëri, dhe dua njëkohësisht t'ju them të gjithëve rreth parë socialistëve se votat janë në kuti, që të gjitha. Populli ka folur, tani duhet të dëgjojmë popullin dhe detyra jon, detyra e çdo numërusi, e çdo vëzhgusi në çdo qendër numërimi është që me përgjegjësinë më të lartë qytetare, por edhe ligjore, të kontribuojë për të numëruar në mënyrë korrekte votat që janë në kuti. Dhe hamendjet, sondazhet, exit poll-et, pavarësisht faktit që ne na japin forcë qeverisë përsëri, i përkasin thjesht dhe vetëm parashikimeve para ndeshjes. Tani është rezultati i të gjitha kutive të votimit që është rezultati i ndeshjes. Kështu që i lutem shumë të gjithëve, përqendroheni në detyrën tuaj dhe në të gjithën kohë, dua ta përsëris atë që tha një orë, dy orë më parë, bora edhe në emrin tim, një falënderim nga zemra për të gjithë patronazhistët dhe patronazhistët tona në të gjithë territorin që kanë bërë një punë absolutisht mbreslënëse dhe njëkohësisht ata janë ata dhe ato që e dinë më mirë se sa të gjithë tjerët se kush ka votuar, kush s'ka votuar, dhe duke qënë se në zonat e tyre ata janë të bindur për rezultatin e punës, unë duhet të siguroj që të bindur janë edhe të gjithë tjerët në të gjitha zonat. Tani është momenti për të gjithë rrjetin fantastik të patronazhistëve, që të pushojnë, të ndjekin nga shtëpia vazhdimin e këtij procesi dhe nesër dielli do të lindë përsëri, Shqipëria do të buzëqesh. Ajo që dua nga ana tjetër të theksoj, nuk është e fundit për nga rëndësia, për kundrazi, është se ne nuk duam thjesht rezultatin dhe konfirmimin si forcë qeverisë përsëri, por ne duam që si ishte kjo ditë, kaq e bukur, kaq e qetë, kaq qytetare, falë mirë sjelljes demokratike, të gjithë duhet jetë edhe vazhdimi i këti procesi dhe nga ky proces duhet dalë e fituar Shqipëria dhe jo vetëm partia që do të vazhdojë të qeverisë vendin. Faleminderit.